Në këtë video mendova të ndajmë së bashku disa këshilla, të cilat të kemi parasysh kur fillojmë të punojmë me shkallën e parë të librit Gjuha Shqipe dhe Kultura Shqiptare niveli i parë. Këto këshilla vijnë nga përvoja e punës me fëmijë dygjuhësh. Çfarë duhet të kemi parasysh kur fillojmë të punojmë pra me shkallën e parë pra të librit të Gjuha Shqipe dhe Kultura Shqiptare? Siç po më re, shkalla e parë është konceptuar pra fëmia të njihet me shkronjat e alfabetit të gjuhës shqipe, por vëmë re që në këtë shkallë pra nuk kemi atë formatin e abetares tradicionale që kemi parë dhe më përpara, ku fëmia njihet thjesht me shkronjat, me një tekst, mësonte fjalë pra për shqiptim. Në këtë shkallë, pra në këtë libër shohim që në çdo njësi mësimore, pra në çdo shkronjë fëmia paralelisht merr dhe njohuri të tjera gjuhësore. Pra kemi pjesën e gramatikës ku ai ushtrohet për të bërë dialog të thjesht, por pa u thelluar në njohjen e koncepteve gramatikore, pra thjesht të ushtrohet, të aftësohet për zhvillimin e aftësive në të folur, pra në komunikim. Gjithashtu duhet kemi parasysh, pra kur fillojmë të punojmë me shkallën e parë, se kemi të bëjmë me fëmijë të cilët vijnë me njohuri gjuhësore. Pra, kanë njohuri gjuhësore nga shkolla, pra në vendin ku jetojnë. Atëherë kjo na bën që të kemi parasysh që kur fillojmë me shkronjat, nuk ndalemi shumë pra në grafikun e shkronjave, sepse fëmia i njeh dhe nga gjuhë të tjera që tashmë ai mund të di, vetëm do të kemi parasysh nëse kemi të bëjmë pra në shtete ku gjuha e vendit, alfabeti pra i gjuhës së vendit ku fëmia shkon në shkollë, nuk është alfabet latin. Për shembull, marrim rastin në Greqi, ku greqishtja pra nuk ka alfabet latin. Në rast të tjera, pra nuk ndalemi shumë tek grafiku, se sa tek shqiptimi. Tek shqiptimi i shkronjave, pra i tingullit, dhe tek fjalët që përmbajnë atë shkronjë. Dhe më shumë japim rëndësi pra shqiptimit, pasurimit të fjalorit, dhe duke ushtruar çdo fëmijë tek shqiptimi i fjalës. Ndalemi dhe të kemi parasysh, ku fëmija vështirësohet në shqiptim, ndodhë, nëse shkronja që ai po mëson nuk e përmban alfabeti i gjuhës së vendit ku ai jeton, ose ndryshon, pra ka ndryshime. Për shembull, mund të ketë vështirësi te shkronja B, për shembull, sepse në alfabetin e gjuhës greke është shkronjë tjetër, shkronja V, ose në një gjuhë tjetër, në alfabetin e gjuhës tjetër të vendit ku jeton, shqiptohet ndryshe. Pra duhet kemi parasysh gjithmonë ndalemi në shqiptimin ose në grafikun e shkronjës, nëse shkronja që po mëson në gjuhën shqipe nuk i përket, pra si tingull apo si shkronjë alfabetit të gjuhës së vendit ku fëmia ndjek shkollën. Gjithashtu mund të ketë vështirësi se ai tingull nuk ekziston, pra nuk ekziston në alfabetin e shkronjës të gjuhës që fëmia mëson. Për shembull, ka vështirësi te y me u, duke e parë dhe tek alfabeti me greqishtën. Greqishtja, për shembull, po marr një rast, ka 24 shkronja, kurse gjuha shqipe ka 36. Pra fëmijës i mungojnë shkronja dhe tinguj. Dhe këta i e ka të vështirë dhe kur i mëson në gjuhë shqipe që ti shqiptoj, ose dhe ti dalloj, se mund t'i ngatëroj me shkronja të tjera të alfabetit të gjuhës greke. Gjithashtu, vëmë re, kur fëmija ka vështirësi të C ose Q, në këtë rast, pra, gjithmonë, merremi më shumë ose këmbgulim pra që tek shqiptimi këtyre fjalëve. Gjithashtu, vëmë re, pra, fëmija njihet me shkronja dyshe. Pra, në alfabetin e gjuhës ku shkon në shkollë, nuk ka shkronja dyshe. Pra, të shkronja dyshe ndalemi më shumë, që fëmija t'i konceptoj si një shkronjë të vetme, ta marri pra si një tingull, dhe ta dalloj dhe në fjalë kur e lexon, por edhe kur shkruan. Dhe pjesa e gramatikës, pra thamë, vërtet quhet rubrika gramatikë, por në këtë fëmija gradualisht, duke njohurit gramatikore, ai thjesht në këtë fazë i merr në mënyrë intuitive, pra ai mëson se si pyesim kush është ky, kush është ai, për afër, për larg, ose nga jeti. Pra merr këto fjalë që themi kush, apo cili, apo çfarë, nga, ku, si, por gjithmonë në mënyrë intuitive, pra pa u futur në që të kuptoj konceptet gramatikore, se çfarë është shpërëmër, pyetës e të tjera. Dhe është mirë që fëmija të jeti vetëdijshëm, gjithmonë të bëjmë krahasimin me gjuhën e vendit ku ai shkon. Për shembull, kur pyesim kush është ky, kush është ai,
Ndërkohë, paralelisht i pyesim fëmijën po në gjuhën e vendit ku jeton, si pyet, cilën fjalë përdor. Në këtë mënyrë ai bëhet i vetëdijshëm, ballafaqon njohuritë dhe kupton atë që mëson, pra atë që dëgjon, pra dhe lexon dhe në gjuhën shqipe. Pra te rubrika e gramatikës më shumë konceptohet pra që fëmia të aftësohet, të zhvillojë aftësitë e komunikimit në të folur dhe duke i marrë në mënyrë intuitive pra ato konceptet gramatikore, dhe gjithmonë e ka më të lehtë kur i krahasojmë dhe me njohuritë që ai ka dhe në gjuhën e vendit ku jeton, pra njohuritë që gjuhësore që ai ka marrë dhe në gjuhën e vendit ku jeton. Pra ka shumë më të thjesht kur ne ato pyetje që bëjmë dialog të thjesht, e krahason dhe ballafaqon pra edhe me gjuhën e vendit ku jeton. Dhe në këtë mënyrë dhe zhvillojmë dy gjuhësinë e fëmijës, që është shumë e rëndësishme pra dhe në mësimin e gjuhës shqipe, pra i ndërton njohuritë e gjuhës shqipe mbi njohuritë që ka. Përsërit e pjesa e shkronjave do thosha që kur ne fëmijës vërtet i themi që kemi zanore dhe kemi bashtingëllore, përsëri fjalën zanore dhe bashtingëllore shpjegimin është mirë t'ja bëjmë edhe në gjuhën e vendit, pra në alfabetin, në gjuhën e vendit ku jetoni, si i quani pra këto zanore dhe bashtingëllore, në mënyrë që fëmija përsëri bëhet më i vetëdijshëm për atë informacion që merr. Pra, këto ishin disa, si të themi, përvoja, këshilla që mendova t'i ndajmë së bashku kur punojmë pra shkallën e parë, sepse është dhe konceptuar ndryshe nga ato që ne kemi parë deri më tani. Pra, paralelisht, fëmija me mësimin e shkronjave merr edhe njohuri të tjera, zhvillon aftësi të tjera. Gjithashtu, është shumë e rëndësishme që të kemi parasysh sepse fëmija tashmë vjen me njohuri gjuhësore, pra nga shkolla në vendin ku jeton. Dhe këto njohuri gjuhësore na ndihmojnë në mësimin e gjuhës shqipe, si në krahasimin e shkronjave të grafitëve, duke bërë dallimin në shqiptim, pasuron fjalorin, gjithmonë kur ka vështirësi ai i bën shpjegimin edhe në gjuhën e vendit ku jeton, dhe në këtë mënyrë fëmia mësimi i gjuhës shqipe bëhet pjesë e realitetit gjuhësor të fëmijës, realitetit dy gjuhësh. Faleminderit. Ju uroj suksese në punën tuaj. Thank you.